të aprovat, do më thënë që te i dyshimit të arsyshëm janë katërsiprisht të provuara dhe i argumentojë një për një ku konsiston përgjegjësia penale e urdhërdhënësve të saj. Edhe po të lexohet vendimi i kolegjit penal, e ka shumë të lehtë fakt, nuk kanë çfarë hetimi tjetër të bëjë, kanë mbaruar hetimi i kësaj çështje. Hetimi i kësaj çështje është në gjithë përmbajtjen e vendimit gjykatës së lartë kolegjit penal. Kuptohet gjyqi është gjyq, do bëhet gjyqi e tjera, ato prova që shtrohen aty në vendimin e kolegjit, që kanë thënë edhe familjarët e viktimave, por dhe provat e tjera që janë marrë me zemë, me figurë, çka ka thënë veti kryeministri, ku ai vetë fajsohet e tjera me radhë, janë tëra prova ato dhe ato të gjitha do t'i administroj. Mirë. Që është do shkojnë gjyqi. Ta zavrojmë këtë çështje, po. Dardan, po vazhdoj përsëri me ty betejën, diskutimin dhe kalojmë pastaj edhe te shtuarit e tjerë. Një betejë ndaj politikës. SPAK ka deklaruar zoti Dumani sot se po hetojmë shumë çështje. Me Goni Gël kemi raste të tjera që po hetohen ndaj majorancës, i senatori po vijojnë hetimet, ndërkohë kemi të arrestuar ish-ministrin e shëndetësisë, hetim pasuror ndaj zotit Berisha, hetime dhe verifikime dhe ndaj zotit Meta. Si u gjykon punën e SPAK? Një betejë frontale ndaj korrupsionit pak në dukje, ndaj politikës kryesisht, por edhe ndaj bizneseve kemi parë, pastrimit të parave gjithashtu. Pra, që të hetohet politika shqiptare, kjo gjë është jashtëzakonisht e mirë, unë jam plotësisht pro kësaj. Mënyra se si po bëhet më duket e paplot, më duket, domethënë, pjesore. Për shembull, zotin Beqaj po dënohet për ato 200.000 euro të fondeve të BE-s. 125.000. Asa janë, domethënë. Pra, duket sikur ata po kapen me gjërat që janë më të lehta për të kapur, pra që tregon në vlerësimin tim aq pak se i shoh. Me aq pak sa kemi akses në dosje, domethënë që po heton SPAK dhe në prova dhe në akuzat që ngrihen, duket si diçka që bëhet, po themi ata shkojnë për gjën më të sigurt, gjën më të lehtë, nuk shkojnë për gjërat më të komplikuara. Çka tregon një nivel, po themi, ekspertize ose një nivel profilizimi që nuk është në nivelin e duhur dhe do duhet të ngrihet, domethënë është anormale që të hetohen dhe të dënohen kaq shumë, po themi, njerëz të rangjeve të ulta. Dhe ose edhe dhe ka që pak minister, po themi, pësa u bën tre ndoshta me Sejmir Tahirin, me zotin... Zoti Koka, zoti Beqa, po nuk është dënuar, a? Po, zoti Beqa nuk është përndet, është dyrë, dhe të mos shkohet më lartë, dhe më thënë, ndërkohë që vendimet që merë në qeveri janë vendime qeverie, pra janë vendime që drejtohen nga kryeministri, pra shohim një farë shpesher, shohim standardet dyfishta, shohim një hetim ndë njerë jo shumë të theluar, shumë dhe njerë dhe lënjët e kalimit a fateve, pra do kërkoja që të bëhet më shumë. Kjo është në... Në 110-a si e lërson punë në SPAK? Do thëje që jemi diku kek pesa. Kek pesa. Jo është kalushëm, por... Doset më problematike si pasteje, zoti Berisha, zoti Meta, me Goni Gal, nuk e di. Incineratori Tiranës, nuk e di. Problematike është një fjalë që është pak... Ose si pas të e si jurist, dua komendin tuaj, e kam për të tre, po. Po të gjitha duhen hetuar, dhe më thënë, të gjitha duhen hetuar, po problemi është që aji që ka mundësi të prish provat, aji që ka mundësi të bëjt, po themi, dëmin më të madhë, është aji që është në pushtet. Pra, dosja me Goni Gali, dosja incineratorve, dosja që i takojnë pushtetit e në ato që janë dosjet më të mprejtë dhe më emergjente. Nuk janë dosjet që i takojnë opozitës, nuk po them që s'duhen hetuar, pa diskutim që duhen hetuar. Por në momenti që ti je një person, një person që mund të jetë i dyshuar, një person që mund të dënohet, është ende dhe vazhdon ende me veprimet, a i është person duhet këtë prioritet në jetimin e ti, në mënyrë që të ndalohet. Pra, kjo duhet parsori. Dhe unë nuk po e shoj që po i fokusohet dhe po i jep një rëndësinë e duhur SPAK-u këtyre aspekteve. Dhe prandaj, unë shpresoj që do bëhet dhe duhet të bëhet. Kjo është komendim. Alban. SPAK-un dhe këtë takim informal që ka patur zoti Dumani, informim për shumë çështje, si thash, incineratorët, vjojme me Goni Gël, pasuria zotit Berisha, çështja partizani e të tjerë. Mendoj që është i vetmi institucion i cili po funksionon në këtë vend, dhe ne kjo nga ka sjell një shpresë shumë të madhe si profesionist që merremi përherë me gjykatat, me prokurorin, pra aty është një institucion i cili ka shumë shpresë për ne, por edhe për qytetarët. Natyrisht që ka problematika përsa i përket burimeve njërzore, kapaciteteve, dhe zoti Dumani e ka thënë edhe në seancën që ka qenë nuk vënd në Komisionin e Ligjeve Mosgaboj, që duam më shumë fonde përsa i përket kapaciteteve të burimeve njërzore.
Dhe ajo çka bën qeveria gjithmonë, sidomos qeveritë të cilat nuk duan që të funksionojë gjyqësori apo prokuroria, është që punojnë kundra këtyre institucionëve.